Po, se dhe kjo është shumë rëndësishme. Po, ky person, pra, ky person i cili ka patur marrëdhënie me 14 vjeçaren, ka patur marrëdhënie me 16 vjeçaren. Në këtë rast, po ka disa kohë që kur lexon ato suret në Kur'an, mendon që i pastrohet, pra pastrohet, i ikin të gjitha këto gafat edhe mëkatet që ai bën. Se unë as këtë gjë nuk mundem dot që ta konceptoj. Pra njeriu sigurisht mëkaton, bën gabime. Po si është në çfarë mendon ai në çfarë mund të mendoj ai në kokën e vet? Që unë të gjitha këto gabime që bëjnë në jetë, mua mi fal feja? Shikoj, ka dhe një handicap çuditshëm. Do të më ndjejnë për shembull ata muslimanë sinqert. Pra un po ka një handicap till, shikoj. 5 herë në ditë. Jo, jo, do të them një rast tjetër që është më i shkurtër. Dhe më i lehtë për një pjesë. Po. Të më ndjejnë ata muslimanë dhe muslimanët e sinqerta. Ka dhe diçka, vajtja pretendimi se vajtja në haxh. Pra shkon në Mekë. Është më lehtë se këto falja 5 ditore etj. Është shumë lehtë. Mjaftojnë 4-5000 euro. Po. Shkon një vizitë e gjitha zjat vetëm 3 ditë. Mjaftueshëm, pastaj edhe qendrimi tjetër është pjesë turizmi e qyrit. 3 ditë dhe sigurisht sugjerimet e profetit janë, por nuk është absolute kjo. Kush e tha? Kush e konfirmoi që vajte dhe u ktheve ajo që përmende? I lart apo i pastruar dhe. Por disa njerëz mbi këtë ndërtojnë një ndërtesë të qelibart që tash më jam kthyer sikur kam lindur nga nëna. Pra kë mund të ketë bërë krime, mund të ketë bërë gjithçka, gjithçka, tregti droge. Tregti çdo gjë dhe mendon se duke shkuar në haç. Duke shkuar vetëm një herë atje. Vetëm një herë atje. Me kaq 4000 euro apo 5000, sa mund të jetë si. 3 ditë. Vetëm 3 ditë që është kuaj haxhit. Okej, po kjo është e gjitha vetë mashtrim, por në rast se tek njerëzit, tek shoqëria këtë e komenton apo i jep një kah që shiko, mjafton shkosh atje ze falen, kjo është Po kjo, është katastrofike. Po është fat vetë mashtrim, sepse kjo a thuhet nga dikush, promovohet nga dikush, po sepse nga e din ai besimtar apo nga e shkon në mendje i besimtar nga një pjesë, po them klerikisht që mjafton që të shkosh atje. Pra e thon me këto klerikët këtë gjë. Sigurisht, por nuk është kjo. Ajo nëse fuqia e Zotit dhe mëshira e tij mjafton edhe pa qen, pa shkuar detyrimisht në Mekë, po falja i takon vetëm Zotit. Por jo duke kushtzuar, sepse kjo do të vëjë tashti një, sigurisht, edhe një hendek mes atyre cilët e kanë mundësinë dhe jo financiare. Dikush që me parate e zeza, do themi Shqip, mund shkoj disa dhjetra, ndjes, mund shkoj disa dhjetra herë në Mekë, a mendoni se ajo është kthyer me lek, e kundër dhe kësaj. Vetëm i thjesht një manipulues me opinionin që mund të ketë më rrethën shoqëror. Jo, nuk është kjo.